Кавшат ческапрдиет, ашторвла мерими. Кавшат че тембет на фют, вэт зетриштими, кур шеф тюра тэ збета, вэ сютье шилта че чикоин сихие, вэ штрин дуэр темпита. Нео Мигениане, и гени ньо чютет Мигенет, është ekspozita e çelur së fundmi për ardarësit e kryeqytetit në ambientet e galerisë kombëtare të arteve. Një titull provokativ, a duket se kthen një copës jetë migjeniane, por jo, është vetëm një truk artistik. Për kuratorin e kësaj ekspozite, Krenar Zeno, këto vepra janë jo domosdoshmërisht vepra të migjenit të hedhura në piktura apo skulptura. Idea e fshehur, pra më bashkohore, për të gjetur nëse ka një lloj dramaciteti në një tablo, qoftë në formë, ajo tabloja mund të jetë harre dhe dashuri, po problemi është se i duhet një harkim dramaciteti poezisë ose tablos, që ajo të jetë gjallë, të jetojë, të jetë vepër arti. Nëse ka ndonjë farë poeticiteti diku, apo më thellë në tablo, apo si shluajnë me një, si të është, dhe ndryshojnë shumë nga njëri tjetëri autorë, dikush e ka në formë forcën, dikush e ka në përmbajtje, dikush këtu për koincidencë mund të ketë një loj elementi detaj, qoftë edhe narrativ migjenian. Nuk është një apel në një farë mënyre dhe shpreje, shpresës apo mos shpresës sociale që është tani, se dhe tani ka element mersi shumë migjenian për nga mjerimi. Neo Migjeniane është një ekspozitë që sjell ndërthurje veprash tek publiku si për të treguar rëndësinë e saj. Mes një se një autorëve janë edhe në shërbim të mediumeve, pra duhet të kishte skulptur, si është thirrur Arben Bajo, duhet të kishte grafik, është thirrur Lume Bloshmi, duhet të kishte akuarel, duhet të kishte vaj në kanavac, e kështu me radhë. Ekspozita Neo Migjeniane i gjeni një qytet i Migjenit ka mbledhur bashkëpunime të disa artistëve nga Shqipëria dhe jo vetëm. Ekspozita do të qëndrojë hapur deri më datë 15 nëntor 2015 në ambientet e Galerisë Kombëtare të Arteve.